Të dashur miq të Radio Televizionit të Maqedonisë, programi i dytë në gjuhën shqipe, përshëndetje. Servisi publik po kthehet me debatet televizive pikrisht tani në zgjedhjet lokale të vitit 2021. Në emrin tim personal dhe në emrin të redaksisë në gjuhën shqipe, urojmë një fillim të fushatës të gjitha subjekteve politike. Urojmë suksese dhe të dhash Zotit kemi fushatë të qetë, zgjedhje të lira, fair dhe demokratike. Për këtë qëllim Radio Televizioni i Maqedonisë, programi i dytë në gjuhën shqipe, sot po fillon ciklin e debateve televizive, ku do të prezentojmë programet dhe kandidatët e komunave të caktuara. Për sot kemi zgjedhur komunën e Brvenicës, kjo komunë e cila përfshihet në veri perëndim të Maqedonisë dhe i përket rajonit të Pologut. Sipas regjistrimit të vitit 1994, komuna e Brvenicës ka numëruar 14.793 banorë, ndërsa sipas regjistrimit të vitit 2002, kjo komunë numëronte 15.855 banor. Sa do të numëron tani në regjistrimin e vitit 2021, mbetet të shifet. Kjo komunë tani më udhëhiqet nga zotëri Enver Pajaziti, kandidati aktual, i cili do të rikandidon për një mandat tjetër. Si përfaqe e kësaj komune, ka 164 presje 3 km katror, apo densia e saj është 96 presje 5 banor në kilometer katror. Për mos të zgjatë më shumë, sonte kemi tëftuar të gjithë 4 kandidatët e subjekteve politike të cilët do të garojnë në zgjedhjet e 17 tetorit. Në anën time të djathtë kam kandidatin e Pavarush, zotri Enver Pajazitri. Zotri Pajaziti, kënaqësi që ju kam në studio. Faleminderit. Po rikandidoni edhe një herë për një mandat tjetër. Po. Suksese juve dhe të gjithë kandidatëve tjerë. Në anën time të majtë kam kandidatin e Bashkimit Demokratik për Integrim, zotri Arken Jahi. Zotri Jahi, kënaqësi që ju kam në studio. Kënaqësi. Nga ana ime djatë kthehemi prapë, kemi kandidatin e Aleancës për Shqiptarët dhe Alternativës, zotri Argjend Gura. Zotri Gura, kënaqësi që ju kam në studio. Faleminderit për ftesë. Ndërsa kandidati tjetër është i Partisë Demokratike Shqiptare, zotri Meçaili Rasimi. Zotri Rasimi, faleminderit shumë. Faleminderit edhe ju për ftesën. Ju përgjigjet ftesës së televizionit të Maqedonisë. Faleminderit për ftesën. Zotë, për të gjithë vlenë e njëtat, do thotë do të hapim disa temat të caktuara, ku se cila do të ketë elaborim, do thotë nga një ose dy minuta, pastaj keni të drejtën sigurisht edhe për replik dhe kunder replik. Zotri Pajaziti, po fillojmë për juve, cili ishte motivi kryesor për të rikandiduar edhe për një mandat të ri? Keni një minut në dispozicion. Fillimisht dua të uroj zgjedhje të lira dhe demokratike, kundër kandidatëve uroj shëndet dhe të kemi një kampanjë të mirë fillë. Motivi kryesor ishte ajo që unë për 3 mandatet e kaluara kam dhënë të pamundurën me krejt kapacitetet e mija psikofizike dhe mritëm aty ku mritëm, edhe pse në këto zgjedhje dalim tash për herë të katër, opinioni i qytetarëve ishte shumë pozitiv, kërkesa e qytetarëve mi ishte që të rikandidoj dhe unë e ndjej veten të aftë dhe psikofizikisht dhe mendoj se punët e filluara mund t'i mbaroj me sukses dhe shpresoj se me këtë në mandatin e 4 dhe përmbillim shumë projektet të cilët besoj që komuna e Brvenicës dhe radhitet në komunat urbane. Ju faleminderit shumë. Nëse keni replik, mund të replikoni. Nëse jo, vazhdojmë me juve, zotri Jahi, një minutë edhe për juve, cili ishte motivi kryesori cili ju shtyri që të kandidoni për postin e kryetarit të komunës? Njerë për kësëpari, uroj që të zgjedhjet të jenë të drejta, demokratike, asus si që ka hi një demokracie. Motivi im kryesor, për jo vetëm, është që të rrisim nivelin e menaxhimit me komunën. Ka shumë punë që mund të trajtohen më një më tjetër. Është një periudhë ku një mandat 13 vjeçar është u thequr nga zoti Enver Pajaziti, që edhe është punuar. Jam bërë disa punë. Por ka ardhur momenti që mendojmë dhe besojmë se duhet ngritet niveli i
edhe i punëve tjera, jo vetëm në rrugë ose organizime, por do të rritë nivelin për mbështetja për të rritë, mbështetja për sportin, mbështetja për në arsim. Është i nevojshëm. Besoj se do të mbështesim bujqit, lektorët edhe gjithë ata grupet e interesit në ndërmarrje me tema të cilën do t'i elaborojmë pikë për pikë të gjitha ato. Zotëri Gura, një minutë edhe për ju pyetja një jetë. Ju faleminderit. Gjithashtu edhe unë fillimisht uroj një fushatë të qetë dhe korrekte, gjithashtu edhe zgjedhje ferë dhe demokratike, pasi ishim edhe në shkruas të kodeksit për zgjedhje ferë dhe demokratike. Dëshiroj të theksoj dy motive kryesore për kandidimin tim në këtë garë zgjedhore. Motivi parë është motivi politik apo i subjektit ton politik i cili kandidon me mua dhe kryefjala e këtij motivi është se Alianca për Shqiptarët, duke qenë fituese dy cikleve të fundit zgjedhore, është si të drejtë morale dhe faktike që në këto gara komunale të kandidoj për kreun e komunës. Zgjedhjet e fundit lëshuam rrugën për hir të aspektit kombëtar që kandidati i pavarur ta fitoi komunën dhe të kemi një udhëheqje shqiptare në atë institucion dhe fatmirësisht kjo u realizua. Pika e dytë apo motivi im personal që kam pranuar konkurimin në këtë garë është se kam pasur ofertë nga një grup miqësh të cilëve u besoj, janë njerëz të rritë, të sinqertë dhe punëtorë. Dhe besojmë edhe ne se ka ardhur momenti i ndryshimit edhe në komunën tonë. Ju faleminderit shumë zotri Gura, zotri Rasimi, një minutë edhe për juve, cili ishte motivi kryesor i cili ju shtyri që të kandidoni? Faleminderit. Edhe unë ju uroj të gjithëve që të kemi një zgjedhje, një fushat të qetë, korrekte, demokratike. Motivi im kryesor ishte se vi nga Perëndimi dhe që të sistimoj një sistem perëndimi në komunën e Bërënisës. Na ka munguar shumë dhe gjeta mundësinë së bashku me PDSH-n që të bëjmë një platformë dhe si do t'ja dalim. Më falënderit shumë zotëri Rasimi, para se të kalojmë në pyetjen e dytë, vlen të theksohet se në zgjedhjet lokale të vitit 2017 kanë votuar gjithsej 7302 kandidat, apo 48% ka qenë dalshmëria në komunën e Bërvenicës. Kandidati VMRO-s asaj kohe kishte tubuar 25%, kandidati i BES-s i atëhershëm, i cili ka qenë së bashku me alternativën e sotshme, kishte tubuar 15.97% të votave. LSDM-ja kishte 22.84%, ndërsa Enver Pajaziti, kryetari aktual, kishte tubuar 32.51% të votave. Vlen të theksohet se pikrisht në komunën për të cilën po diskutojmë, veçoria saj është se rrezikohet realisht shumë ashpër, rrezikohet që komuna, edhe pse kemi 4 kandidatë shqiptarë, rrezikohet shumë që ajo të fitohet nga kundër kandidatët, do thotë nga partitë maqedonase. Për këtë dhe tema tjera do të bisedojmë për pikat të cilat vinë në vijim. Por para se të kalojmë atje, zotri Pajaziti, prapë po fillojmë me ju. Me qëfar programi do të kërkoni votat e banorve të komunës suaj dhe të cilat janë ato tre shtyllat kryesore apo projektet prioritare? Faleminderit. Unë, mbasi që jam në vazhdimësi, nuk do të ndalem në të kaluarën, sepse ajo është gjë që është qytetarët e kanë prek përsa afërmi dhe duhet shumë kohë për të elaboruar. Janë realizuar shumë projekte, është njëzë nga e para dhe kemi mrejt deri ati ku kemi mrejt. Unë personalisht, duke pat parasysh resurset materiale, kapacitetin ekonomik të zhvillimit të komunës dhe resurset tjera, kjo ka qenë, vlerësoj se ka qenë maksimum i mundshëm, edhe pse në zgjedhjet e fundit 2017-2021 kanë qenë zgjedhjet më të jo favorshme për një kryetar komune, sepse patëm 3 cikle zgjedhore nga ato referendum, presidenciale, parlamentare, Covidi, kështu që mund të them se gati një vjet e gjithë ndoshta kemi pas hapësirë për të funksionuar ashtu si duhet.
kanë mungur fondet për shkak të dim se u alokun për shkak të Covidit, po prapë se prapë ne si komunja Dulëmbar, ajo që mu më shumë më gëzon për këtë mandat të fundit ka qenë ajo që une nuk jam marrë shumë me punët e infrastrukturës, po jam marrë më shumë me menaxhimin e situatës, si me Covidin edhe me shumë situata tjera që kemi pas gjatë kësaj periude. Shtillat kryesore do jenë ato të cilët ne për infrastrukturën nuk flasë nën toksore, rrugore dhe infrastruktura tjetër, sepse janë bërë shumë punë, por unë tani në basi që garoj për mandat të 4, do përfundoj projektet e nisura dhe do të fokusohem në atë që e shohune si do të të imperativ të kohës, do jetë do të të këthimi prapë mëte për ekologjia, të rritë, sporti, sfera sociale, edhe kemi mungesa në aspektin e ngritjes institucioneve të cilët të takojnë komunave si që janë komuna jonë, do të për të ndërtuar një ndoshta në të ardhën, për të menduar për një pas një poliklinik, për të pas disa shërbimet të cilët me dëvërtet koha nga ka mësuar se qka duhet të bëjmë dhe qka është e majnë e vëshme për qytetarët tonë. Ju falënderoj shumë, zotri Pajaziti. Kthehemi tek ju, zotri Jahi, cilat do të jenë tre projektet prioritare të katërvjeçarit tuaj? Më thënë, ne besojmë që dhe premtojmë që komunat do të hiqet bashkë me transparencë dhe drejtë. Fillimisht për bazë kemi marrë dhe mendoj se është e përkrahur dhe nga qytetarët të 5 përbetimet e mundësisë, që është menaxhimi efikas me betorinat, që është një problem i vjetër, restaurimi i rrugëve lokale në përfshat, të cilat përpasojnë të disa punëve që janë bërë, por realisht kanë ngelur, dhe është nevojë e më njëherëshme të rregullohen. Punë tjetër, mbështetja e bujqësisë, më thonë rrugët e fushave, të arave tona, më thonë janë rrugë të paprekura, me gjithë punët nga komunët se dhe tjenë bëhë dysën, më thënë, punët kam betë e pambaruar në kuptimin të asaj se një punë që duhet njëse dhe duhet të mbaruar është si që duhet. Dhe jenë, nuk mund të themi se janë vetëm tre, besojmë që është e nevojshme transporti publik të organizohet në dërkomunal, më njërë që qytetarëve tanë, që aletësojmë levizjen e lirë, tuk parparasish edhe trafiku që kryohet, besoj që dëbëm edhe dhe ndimohme edhe të tovës, duke organizuar transportin publik ndërkomunal. Tjetër, doa të them që agenda tona, si që është agenda e bletë, agenda digitale, agenda e derës a hapër, agenda e përfshirës e qytetarve, si dhe agenda zero. Nga gjithë ta do të përfshia agendën e dere sa hapë, kryetarët e komunave zgjidhen nga qytetarët dhe komuna është qytetarë. Qytetarët duhet të kënë dere në hapë dhe ne parashukëm që një ditë të javës të acektojmë një ditë që të mera veqë me halët, problemet dhe sugjerimet e tyre të cilat duhet të dëgjojmë dhe të... Një falënderit shumë. Një replikë, një minutë replikë e një minutë. Të fillën nga zëtëri Enver Pajaziti, Enver Pajaziti fletë se qëka të ka bërë dhe qëka mund të bëja. 12 vite e mandatë, apo 13 realisht, dhe nuk janë bërë ato premtime që i ka premtuar banorve. Njëkosisht, edhe partia e BDI-së fletë për të qëka që më 20 vetë pushtet nuk ju ka afruar asë gjë. Ne Enverin e kemi përkrahur, si për dëshoja, si për dëjja, si dhe aleanca, për të kandiduar i dhe të tashë kishtë radhen që zotri Enverit të tërhiqëshi dhe të në telejontet për të strukturët tjera. Unë nuk e shofë këtu të arsyeshme se edhe për dëjja të njëtën pozicion duhet të merte të tërhiqëshi. Se në si pas dhe analizëve të fundit, statistikat të fundit, nuk kanë pasur mjaft vota këta BDI-ja.
Falemderit shumë, një minutë kundër replikë, zotëri Paraziti. Falemderit. Shifni, kjo qarkullon në opinion se duhet të rriqet për shkak se janë bërë 12 vjetë, por ta them kështu me shumë përgjësi, sepse edhe në vendet ma demokratike nga vinë zoti Miqaili, për krijetarët e komuna nuk ka afat, po ka sukses dhe mos sukses. Në rrasë një krijetar është i sukses shumë dhe qytetarët e kërkojnë e mund të, deri në vdekje mund të jetë krijetar komune. Une do kisha pas qejf së paku nga ato që kam premtuar një diçka të ma thotë se se kam bërë. Po, nëse ke përfundu, zotë rrasimi të ndër replik një minutë keni. Është e vërtet ajo që e thua ti, por i sukses shumë, por i ke gënyër banorët. Të filloj me fshatrat, që sot për shemën në këtë shekull, të merim edhe ne të flasim për uj, kanalizim, kjo e turp për ne. Ne duhet të flasim për gjëra që a mund të ofrejt gjëra matë mira, e jo të flasim për ujnë, Gërgonisa s'ka uj për të pi, Miletina s'ka uj për të mi, Solofejku s'ka uj, Tenova s'ka uj, Radiovsa s'ka uj, Kreta, ti ke qenë kryetar, ti ke qenë kryetar për një pjesë të Brevenisës, si fshat, një pjesë të Larsa, si fshat, dhe një gjismën e Çollopekut. Po, një minut kundër replikë, zotëri Paraziti, dhe mbaroj me këtë. Po, mbaroj, unë shif, kjo është gënjeshtër e pastër, është një akuzë pa barë, qytetarët e dinë mirë, unë besoj me këtë që tha zotë Rasimi, ato do ta dënojnë, sepse kjo është gënjeshtër, njeraj nuk i din fshatrat, nuk është e vërtet, krejt fshatrat kanë ujë të pishëm, Gurgurica zotë si ka dhënë ujë, nuk i ka dhënë ujë, nuk ka ujë Gurgurica, ka burime që përrizon nga ajse din ku ka ujë dhe si është punë e Gurgurnicës, këtë nuk e zgjedhën asë Enver Paraziti, shteti se ne zgjedhën, por ja që tani, në bazmarimit të shkollës që e bëhëm në Gurgurnicë, projekti i radhës që e kompërësit është mundësia për të furnizuar fshatin ujë të pishëm, që është shumë diskutabile, sepse nuk ka ujë, nuk ka mundësi tjera, e din vetë Gurgurnicasit, po okej. Ta është jemi në garë, ato duhet të thunë diçka, por këto janë gënjeshtra. Jo, nuk janë gënjeshtra, të ndërë se 12 vite, 13 vite, zotëri Rasimi, zotëri Rasimi dhe zotëri Paraziti, shfrytëzua të drejtën e minutës e replikë, një minutë e replikë, zotëri Jahi. Një debat që cekli zotëri Rasimi, me thëmë, ne si Bashkim Demokratik për Integrim, gjithmonë kina garuar dhe kina marë pjesë në zgjedhjet lokale, prej 2005 sekunde. Më thonë, 2009, kandidati jonë ka qenë zotin Enver Paraziti. 2013, kandidati BDI-s ka qenë zotin Enver Paraziti. 2013, duke marë për basë numrat, duke marë për basë shumë rrethana, të cilët qytetarët i kanë të njohura, Bashkimi Demokratik për Integrim bërën në tërhekje bashkë me Partinë Demokratikë Shqiptare, bashkë me Aliancën për Shqiptarët, dhe bon një kompromis që të mbështetin edhe për një mandat zotin Enver Paraziti. Ne, si strukturë, si parti, në krye me kryetarin të unë, e pam të unë se duhet të rritet nivelli i menaxhimit me komunën dhe duhet të përfshijen të gjithë qytetarët, të këmarë nga të rritë, nga ato që i përmendë dhe më lartë e sipër. Pra ndaj, mendojmë sëna shumë e drejtë që ne të garojmë si përmendë, si kandidati për shtetit. U fundja është edhe drejt kushtetuse se cilit subjekt politik që të por është të ne pisedohet ajo se kushe ka të drejtën, kushe nuk ka të drejtën. Ato që kanë drejtë legjitime është duhet të garë. Zotri Gura, 2 minuta ka për ju, me qëfar programit do të paraqiteni para qytetarve, para banorve të komunësuaj, dhe cilat do t'jenë tre projektet kryesore të cilat do t'i prezentoni dhe do të kërkoni që të realizon sa më shpejt. Janë tre parime universale të Aleancës për Shqiptarët dhe Alternativës i Koalicion, me të cilat paka shumë do të garojnë gjitha komunat, edhe këto janë parimi i qeverisjes së mirë edhe në dobi të interesit publik, parimi i transparencës në çdo institucion dhe në çdo nivel të atyre institucioneve dhe në fund të punës logaridhonja. Projekte konkrete mund të përmendim, do me thonë, qeverisje e mirë e komunës dhe demokraci në pjesmarje, pa përjashtuar askënd, pa dalim përkatsie politike, etnike apo fetare. Një administrat komunale efikase dhe profesionale dhe në shërbim të qytetarve, dhe komun me rend, disiplin dhe sigurin në çdo cep të saj.
Koalicioni Alianca për Shqiptarët angazhohet për transparencë, sepse besojmë që kjo është boshti kryesor të cilit duhet të mbështetet çdo punë jonë. Në këtë drejtim, kemi parashikuar që të jemi në komunikim të vazhdueshëm si pushtet lokal me votuesit, me banorët dhe me bizneset që operojnë në rajonin tonë, të dëgjojmë hallet e tyre, dhe platformën tonë politike e kemi përgatitur në bazë të konsultimeve dhe nevojave me çdo fshat veç e veç, sepse ata i dinë më së miri nevojat dhe kërkesat e tyre. Në shekullin e teknologjisë, është fatkeqësi të flasim ende në shumicën e komunave shqiptare që ka ende nevoja mesjetare, siç është nevoja për ujë të pishëm, rrugë cilësore dhe rrjet e kanalizimit. Mbrojtja e interesit të përgjithshëm dhe publik do të jetë kryefjala e punës tonë pas marrjes së mandatit në komunë. Këto janë parimet universale dhe dëshiroj të theksoj mos marr minuta shtesë se nuk është e rasti që edhe presidenca amerikane aplikon modelin e dy mandateve maksimale në pozicionin e kryetarit shtetit. Është e drejtë kushtetuese e çdo individi apo subjekti politik të garojë në këtë zgjedhje. Mirë, po mund të marrim shembull nga perëndimi të cilin e sinojmë. Po, ju falënderojmë. Nëse nuk ka replika, kalojmë te ju zotëri Rasim për 2 minuta. Po. Elaboroni tre projektet kryesore me cilin do të kërkoni mandatin para banorëve të komunës suaj. Po. Gjithsesi ne të gjitha i kemi afërsisht të njëjta, se të njëjtit problemi kemi në të këtë komunat e Majtonis. Transparenca. Transparenca është shumë pa tjetër. Transparenca mos të bëhen dallavere të mshefta. Mos themi korrupsione ku ta di une, por mos bëhen dallavere barveshje të mshefta. Gjithashtu i kemi edhe ato që zotëri Enveri i ka bërë në mungesë të zotëri Enverit, ujti për ti që mungojnë, përfundimi kanalizimeve, kështu më rrasë. Kaç, përfunduar? Ok, nëse nuk ka ndoj replik, ose kunde replik, ja, nuk. Ose, do atë përsëritim, se nuk vim kohë. Ok, kalojmë atër në 2 minutë që në radhës për ju, zotri Pajazit, a keni ide të qartë se si sigurohen këto mjete për tre projekte të cilat sa po elaboruar? Po, kam, sepse veti kam krijuar. Une nuk jam nga ato që shajtë e kaluarën, nuk jam nga ato që jam, se themi kam bërë vetë këto punë. Krejt të punë jam bërë falë për krajës qytetarve dhe të pushtetit qendror, por edhe me iniciativa, vetë iniciativa edhe nga burimet vetanake të komunës. Sepse pa mundur është të themi se krejt punët që jam bërë i kemi bërë vetë, ajo është vetëm një demagogji, sepse në fund të ditës edhe është obligim ligjor që qytetarët të kthehet ajo një pjesë asaj që kanë dhënë përmes tatimeve e kështu me radhë. Për fatë të mirë tonin edhe timin, komuna në këtë mandat arriti që para përfundimit mandatit që të krijoj disa resurse vetanake që e fillova shumë herët me tokat bujësore, i shëndrova në tokat ndërtimore, atje ku mendoja se do kete potenciale për investitor, dhe për fatë të mirë arritëm di zona, tani për tani, ti krijojmë nga zona, njëna ka qenë deponi e egrë në fshatin Tenov, nga zona e deponi e egrë e shëndrova në tokë ndërtimore, ku tani kemi mbi 16 parcela të shitura për industri, për bizneset të vogla dhe të mesme, po ashtu në fshatin Stenqe, që shkon Stenqe dhe Vëllkuvi, krijova një zonë ekologjike, të them të gjelbër, që është e dikështu që thuhet për instalimin e paneleve për energji diellore, që është një sipërfaqe prej 900.000 metra katror, tani për tani i kemi aty të shitur afër 200 disa metra katror. Para disa ditë u bua kandi fundit që u shit me një vlerë shumë të madhe dhe vetëm nga ajo parcel tash në komunë do të arkëtohen 1 milion e gjysë euro dhe projekte të cilët planifikoj 100% garantoj qytetarëve se do financohen nga këto mjete dhe nuk kam hezitim se a do të ketë mjete, as do të ketë mjete. Kështu që mu nuk më takon të flasë me kështu me paragjikime, por duhet të orientohem ose të bazohem në fakte, sepse sa do pak kam përgjësima të madhe, sepse tre mandate janë. Një minutë replikë, zotëri Jahin. Një replikë ose një desha të ceki, zotëri Enver Prezidim, vjen mirë që e potencuar në mbështetjen e pushtetit qendror për projekte të cilët janë
bën komunën tonë dhe të cilët janë mbështetur kryesisht janë mbështetur nga pushteti qendror. Duke bërë parasysh faktin se partitë politike janë të dëmshme për lokalitetin tonë. Thënë, është jetike për ne pushteti qendror të na mbështesë. Dhe ato përbohen prej kryesisht prej dhe vetëm prej partive politike ato të cilën u theqin me pushtetin qendror. Thonë, ne si Bashkim Demokratik për Integrim, investimet të cilët janë bënë atë komunë, bilen nuk e kena njën ekskluzivitetin që komunat t'i mbaj, duke mos dashur të presëm as shirita, as atë, që mos ta mendojmë se e bëjmë për shkaqe politike. Por dora e pushtetit që jetë qartë në komunën tonë. Dhe më vjenë mirë të zotë i nëverë prezit e pranon këtë fakt, dhe do të thosë edhe para qytetarëve, se është pushteti qendrore që i mbështet projekte. Më vjenë mirë që... Nëse nuk keni kundër replikë, atërë një minutë replikë, zotë i Rasimi? Dhe gëzohem të kur e pranon nëverë, dhe normal që për ato sukseset që i ka arritur, nuk kemi në kundër, i ka bërë edhe i. Por, flasim për pushtetin qendrore. Sa e ka ndrimuar pushtetin qendrore, zotë i nëverë? 13 vite i ke bërë ati në komunë, por se saj ke bëdhime, saj ka ndëmuar, letë fletën veri, për saj ka ndëmuar për shtetit qendrore, dhe saj ka ndëmuar banorët. Ma shumë ti ka përnuar me qëtëtar banorët e komunës të përvenicës, se sa me ndimën tuaj. Dhe kur flit një kështu, mu më duket se jeni dy kandidat për dëjës këtu në këtë gara. Kjo është. Ju falënderoj shumë, një minutë kundër replikë, zotë Pazike. Jo, une nuk e kam për të bërë ashtu tash debatet e ashpra, por sinqerisht një nga në tira jam ashtu une pranoj të vërtetën, jo unë, po kushdo që të vije, pandimën e pushtetit Sërbon, edhe qyteti Shkupit me resursit që ka pandimën e pushtetit Sërbon, ne shumë pun kemi bo me ndimën e pushtetit, edhe do të bojmë, sepse fundi-fundin da takone e hisë ta marim, po sa do marish në vare sa i sukses shumë, nuk të je pushtetit i në rase nuk e projekte efektive, kvalitative, une nuk ka thirje publike për 10 vjetë të cilët kanë dalë edhe nuk kam apliku, kam projekte edhe po të ndodhë që të vije një kandidat e ardhë të shofe se sa projekte të gaqë të gjej në sirtaret e komunës, kështu që ajo është e drejtë edhe ligjore edhe normale edhe morale që ti të thithish nga pushtetit qendror, nuk kam pas obstrukcione, e vërteta është e vërtet, une kam pas bashkëpunim të mirë, sa kanë dimuar, aqë sa kanë mundur, ka pas anime, ka pas subjektivizim, është e vërtet. Jemi komunë që s'kemi funksionar në pushtetin qendrorë, është e një ndike për ne, por ja që unë ja kam dalë, falënderës krejtve që më kanë dimuar. Një falënderë shumë, zotri Paziti. Më shtarojmë se edhe kjo është në ledhe nga taksa paguës, që se ata jërë mështë i keni bërë, po i thashtë të parën e thashtë taksa qytetarët e teoria, BDE kandidonë si me di kandidat, nuk banë përshkak se përshetetja jonë direkt vjen nga i pari partijisë dhe dhjetë që jenë punë. Do të jenë verë për e nëziti, e kuptoj. Nuk do të ndahet nga qeverisi e komunës. Duket me i rekuptoj, por besoj se do të disa, më bërë mirë që vlesonë disa punë, po mendoj se ishte e udhës që tash të lirojt rrugat në mështetit një kandidat. Nuk e them për atë që a mund të punoni, për ka ardhë momenti që duhet të rritet nivelli i qeverisjes në komunë. Tash, duke u njësër nga rinja, me sportin, me arsimin, me këtë punë, të cilët realisht nuk jenë pregur, nuk e kam si kritike, nuk duhet të kritikur, nuk është ka qenë imediatet i shka qëtë. Por realisht ka ardhë dikush që mund t'i mbaje. Do t'i mverë. Ajo është, gjithë shka këni mund t'i jepni, këni mund për 12 vite. Zotri Jaj, është shtjellum temën e largimit, Zotri Pajaziti e pasit të rrugës dhe demokratike që ka të drejt të garon dhe është përcaktimit i tijë. Jo, pa tjetër, e kam ledhën në shkrimit, është i drejt legjitimit të garon. Pa tjetër. Oke, të thotë, kalëm prapte të njëta pytje e cila ishte edhe për Zotri Pajazitin, a keni ide të qartë se për projektet, tre projektet të cilat i elaboruat, nga do t'i thithë një mjetët? Dë minuta për të shumë si e zgjendje bugjetit komunal, dhe për ceka punën e mbeturinëve, të cilat doan një menagjim shumë më të mirë fillt, besoj që do zgjidhet
një kompani që të mund të mbledhe me Torinat, do kryesisht me buxhetin e komunës, por edhe për punët e rrugicave lokale, të cilat për rrugicë vërtetës janë në gjendje të rëndë, aty ku mundet me mjetet buxhetore, aty ku nuk mundet, ne do të thitim mjetet nga pushteti qendror dhe nga institucionet si ose përmes IPA fondeve ose përmes biros për zhvillim rural ose por kryesisht do i shfrytëzojmë besoj edhe projektet të cilat i mban në sirtar sa të verë për jezikti, besoj që do i shfrytëzojmë ato. Do i shohim transportin publik ndër urban besoj bashkëpunim me komunën e Tovës duhet ta rregullojmë që të mund të funksionojë si një kombë më herët kur disa punë nuk bëshin as pak, por puna e transportit publik ndërkomunal ishte në nivelin e duhur. Dije kur kalon autobusi për të dove, dije kur kthehen. Keni bë llogari sa kushton kjo, sa çfarë kosto duhet për të siguru kjo? Po tash besoj që ta gjejmë mënyrën më të mirë të mundshme për ta realizuar. Kosteja komunë, ne jemi komunë rurale, besoj që nevojitën më të përmjete, por besoj që në interes të komunës të Tovës është që transportin në qytet të ashtrinje deri në komunat për rreth. Nëse vjen deri të UTA-ja, mund të vijë lirisht deri në Blacë, të marët edhe të kthehet prapë që mos ngarkohet trafiku në Tetovë. Njëjtë deri në Pirog, njëjtë deri në Jazhinc. Më thënë, në bashkëpunim me komunën në Tetovës, mendoj që është më e arritshme. Edhe atë paraton në interes më shumë është atyre, por edhe qytetarëve tanë të cilët mos dalim në vetura për pak më shumë. Faleminderit shumë zotëri Jai. Nëse nuk ka replika zotëri Gura, 2 minuta për ju, prej cila burime do të thithni mjetet për tre projekte të cilat i elaboruat. Fillimisht si punë e parë të cilën e parashohim të ndërmarim me marrjen e komunës është inspektimi dhe auditimi i pozicioneve të buxhetit komunal. Pra pasqyrimi i saktë i pozicioneve ekzistuese si piknisje për punën tonë dhe pas kësaj do të veprojmë me metodat që na mundson ligji apo me metodat që i shohim ne si të arsyeshme. Për këtë arsye ne kërkojmë që në komunë të instalojmë pra ekip profesionistësh, administrat efikase dhe profesionale në bazë të meritokracisë dhe me atë ekip të aplikojmë dhe të konkurojmë në për fondet ndërkombëtare apo institucionet financiare ndërkombëtare të cilat ndihmojnë dhe asistojnë financiarisht komunat që kanë zhvillim më të dobët, siç është edhe rasti i Bervenicës, sepse në komunën tonë edhe nuk operojnë shumë bizneset të cilat do të gjeneronin të ardhura nga tatimet, dhe këtu aludojmë në institucionet financiare ndërkombëtare, siç është Banka Botërore, IPA Fondet, Banka për Zhvillim Evropian, e të tjerë. Parashohim që për ekipin tonë punues të ekzistojë edhe një kod etik i punës dhe i sjelljes të qytetëruarë civilizuese edhe ndaj detyrave të veta edhe ndaj qytetarëve. Dhe mendoj se me një ekip profesionistësh të cilën e kemi në krah tonë, në të gjitha fushat duke u nisur nga sektori i urbanizmit, sektori i financave, sektori i shpenzimeve publike, do t'ja dalim që të sigurojmë mjete për projektet kapitale për cilat janë të nevojshme në komunën tonë. Gjithnjë duke ja njohur meritat faktorit vendimtar i cili realizon atë punë. Nëse janë me kofinancim, do të adresohet merita të kofinancimi, nëse janë banka botërore, institucionet e jashtme, po ashtu do të kemi ilustrim konkret për çdo financim që do të ndodhë. Ju faleminderit shumë, zotëri Gura. Nëse nuk ka replika, zotëri Rasimi, 2 minuta për ju në vazhdim. Cilat janë burimet nga do t'i thithni këto mjete për të realizuar ato tre projekte të cilat i elaboruat? Këta janë ato të mjete tjera, nga buxheti komunal, nga pushteti qendror, edhe fondacionet që dhe vënë. Mirë po edhe kërë vini të këte fondacionet. Fondacionet janë bëhe edhe aqë të vështira për arsye se këtu të këne është korupcioni madhë. Dhe duhet, si dhe në qovë, se ne uve në hinë, kësi kryetarë, duhet luftohet kje korupcion që është bërë që të kryojmë në këtë gjëra, se nga duhet për projekte kapitale,
duhet normal që ne duhet t'i marim nga fondacione, se nuk je pas bugjeti shtetëror ato para, por asë bugjeti komunal. Dhe kjo është ajo që ne duhet të luftojmë me ato që ne t'i fillojmë përsëri t'i krehim ato fondacione që t'kryon diçka. Në kemi për shemë salat sportive, në përshemë është të bëhet një salat sportive në komunale, në vada komunale. Por ta janë atë gjera që ne duhet i, për t'i bëhë këta gjera kapitale, projekte kapitale, duhet para. Para atë duhet të vinë nga jashtë. Për të ardhë nga jashtë duhet të zhduket njerë korupcioni. Dhe duhet, fatë më spaku një 6 muaj dheri një vit, ne duhet luftojmë ato që t'i bindim të huajtë që në vërtet ne e kemi luftuar këtë korupcion dhe jeni të mirë sa arër të. Potencuat përshkak se të sfera e sportit, potencuat salën sportive, ka komuna Bërvenicë salë sportive? Ka në fshatin në Bërvenicë, kurse në fshatë që Lopekë është e privat dhe mungonë. Asë një fshat nuk ka... Përshka kësa agjensioni për të ri dhe sport, salat të cilat i ndërtonin së bashkë me qeverien, ndështë ta ka pas mundësi edhe aty të ndërtoj, diqka zotri pajësiti ndështë është më i thirën për të ndimunat në të qështje. Një minutë replikë zotri a i? Po, me vërtet, është e për ndështë të ciki me punën e sportit, salat sportive, më të ne keme parë që nuk qëllopek, brenda mandatit 4 vjeqarë, në nëtojt një salë sporti, multifunksionale, e cila do të shërbej edhe për Qëllopekën, edhe për Miletinë, Radiofën, Tenovën, po edhe gjithë vendbanime cila të gjindën ati. Kjo kryesisht në e kuptojmë se me mjetet e komunës mund të jetë vështirë, po për ne duhet prioritet që ato jo të sigurohet. Ajo pjesë është pjesa me anë shkaluar në komunën tonë. Rinia, të rinjë, në zonë si studentët, pasë të sapo diplomuarit, më thënë, duhet i mështetje se të shijet interesi atyre. Rrugët, rrugicat, besoj, bohen, prishen, përseri duhet bohen, për ne duhet të arrisim nivelin dhe duhet i mështetjesim si komon, njerë, me gjithë punë, po të mjetë financiare, për duhet i mështetje aty për ndërmarit Po, sigurisht nga pushteti lokal të cilat të vinë dhe institucionet para prake. Nuk është e se duhet, ne ato t'i paguem, ose mjafton mështeti. Po, nëse nuk ka replika, kalojmë në temën tjetër, zotri Pajaziti, është logaritmën. Jo, vetëm ke sporti, pak të ndalem. Shifni, është e vërtet se nuk ka në shdo fshatë sala sporti, si ku andej nuk ka. Në fshatin Bërvenicë, sala e sportit nuk është e fshatit Bërvenicë, por është në nivel komunal, ndërtuar nga Agencioni për Sport dhe të ri, dhe sala ka qene qelë për qytetarët dhe për të rrit. Krejt që ka ndesh të shfridzojnë, kanë mund të shfridzojnë, por të është interesi është ashtu si është, por nuk është e vërtet se në për në shdo fshat ka fusha sporti, në fshatin Qëllopek si fshat ma i matë kështë edhe shkolla qëndrore kemi edhe një fush sporti multifunkcionale, që është me krej standardit e ndërtuar, në gjdo fshat tjetër ka fusha sporti për futbol të vogël, por edhe shfridzohet, nuk është e vërtet se nuk shfridzohet, krejt ka ndryqim, edhe për natën, edhe ditën, edhe i kemi mirëmbraj, edhe i mirëmbraj, ma të edhin qytetarët, nuk duha ta shte hinë e debate, por a deshtë të këtë po, ne në fshatin Qëllopek kemi kërkuar une krejt mandatin tim, 8 vjetët e fundit, jo në mandatin e parë, për të ditin edhe të tretin, edhe projektin e kemi dërzuar në Agencion për të rritë sport, edhe në Ministrinë e Arsimit, konkuruan për salë për shkolla që ishte, por për fatë të kesh nga Ministri para prak, para se të vijë Ministri Zotri Ademi, ishim në plan për një ndërtimin e qerde, salës po erdhë, undru Ministri, erdhë Ministri e qoj dikun tjetër, edhe ajo është kangel në... Jo, është vërtet që ka salë sportin në Bërvenicë. Tash, njojmë rethanat të që. Njojmë rethanat, gjdo gjënë që është kapitale dhe më shkonë në Bërvenicë. Për shembol? Shembol salë e sportin. Për shembul, qerdhja për fëmijë, me thonë ka mund të tjesë në lokalitet tjetër, që më shumë të Qëllopek, të përfshinje Qëllopekin, Miletinën, Radiofën, me gjithë se mund të kemi në program dispersionin e asaj qerdhja, të dërgëmë një pjesë, një klasën Qëllopek, një pjesë të alokohet për dispersionin Tenov, Radiofës, edhe besoj se
duhet pak t'i largohen bërvenicës edhe së latës poshtë. Po, një minutë kundër replikë zotë Prezidenti. Për hir të opinionit, se ka një kesh kuptim edhe këtë e plasojnë dhe individ tjerë, se pse ha ndërtuar çerdhja në Bërvenicë. Shifni, njëre vendimet për investime kapitale meren me pëlqim të këshillit komunal. Nuk vendosën kryetari. Kryetari propozon, për ato japën pëlqimin. U bë një elaborim shumë i kjarë. Për shkak se, aje duhet të kësit ndoshta edhe gjdo fshat, për shkak të rjedhjes edhe punve që shkojnë, nuk mundën ajnë nga Tenova, ose përshemë nga Sedlarcë, nga Bërvenicët, a bjerën e Qëllopek, fminë e të shkojnë në qitetë. Tash, kjo qerdhe kër u apliku, u bo me, unë kam dhënë di propozime, Qëllopek i dhe Bërvenica, po në këshilin komunal unë bivëtuëm se ne për fatë të keq i kemi numri këshiltarve maqedonështë ma i masë se i shqiptarve. Tash do kemi edhe ma pak këshiltarve, për shkak të shpërndarje së votës, që është fatkesi për ne shqiptarët. Por ja që mendohet ashtu se mund të bëhet, uroj që në të ardhmen, në rast se ndodhë, që mund të ndodhen, sepse zgjedhjet janë zgjedhje, për atë kemi edhe zgjedhje, që dikush mendohet se bëhet ndryshe leta votë. Një minutë kundër replikë. Një replikë të vogël që edhe për Arkinin edhe për Enverin. Enver, ne keni patur mosi që të bëni çerdhe edhe në Qëllopek. Pse duhet për shembull të vinë nga Qëllopeki deri në Bërvenis në qoftë se ka dikush që të lënë fëmijët aty? Apo unë nuk e se ka ata se nuk është në nivel komunal sala sportive, ajo është në nivel komunal, po sa shfrytëzohet nga shqiptarët ajo. Dhe për atë çka kemi nevoj edhe një salë sportive, pjesë të Qëllopek, Tenov, Radiovc. Po, i falënderoj shumë. Nëse një minutë kundër replikës do të rregullo. Vetëm një plotësim në këtë drejtim, do me thonë se i përket salës sportit edhe qerdhes, nuk jemi kundër palës tjetër, absolutisht jo. Çdo kush i ka nevoj edhe drejtat e vetë, mirë po, mendojmë se pozicionimi i atil i këtine institucioneve e vështirëson qasjen, jo që ka pengesa reale, mirë po mentaliteti është i atil që e vështirëson qasjen e shqiptarve në ato institucione. Do të propozonim dhe kemi në pjesë të programit tonë që edhe në Qëllopek të egzistoj një salë sporti si vendbanim me i math, edhe si qender e fshatrave të tjerë për rreth shqiptare, po ashtu edhe një qerdhe për fëmijët, sepse edhe të ne rritet nevoja dhe kërkesa për të pas një institucion të këti. Po, oke, ju falënderoj shumë. Mendoj që ishte mjaftueshme koha për replika dhe kundër replika. Zotri Pajaziti, prapë do të fillojmë nga ju, jemi tek tema e llogaridhënies. Sa e hapur ka qenë, do thotë, menaxhimi juaj me komunën vizavi qytetarëve? Sa qytetarët kanë qenë të njoftuar me paratë të cilat harxhon nga komuna? Po, shihni, 2 minuta i keni. Po. Njëre e para është se në për komunat rurale mungojnë mjetet do të shpijat informative të cilët mund të bëjnë një transmitim tjetër, por ne jemi mënduar në përmes vefaqës komunës Facebookit zyrtar dhe në kote të fundit me donacioni në përmes NDP-s instaluam edhe në salën e këshillit komunal një linjë të drejt për drejt transmitimi drejt për drejt i këshillit komunal për qytetarët, kështu që çdo kush që ka desht edhe ka pas interes të shofe, se si arkëtohen dhe si shpërndohen, si arxhohen paret, e ka pas këtë mundësi, edhe këshiltarët komunale kanë kërkuar e kanë pas në dispozicion, për në përmes të këshiltarëve që kanë deleguar qytetarët, ato kanë bartë. Asë njëherë komuna nuk ka qenë mbyllur për kësaj lloj informacione, edhe për mediumet, edhe për institucionet tjera si që janë relevante në shtetë që mbajnë, për shembull, obligime që kemi ne në samë në gjithë 3 muaj apo 6 muaj që bëjmë parashtrojmë mënyrën se si shpenzohen paret e budgetit, kështu që na drejtim jam shumë i qetë dhe shumë komod, sepse ajo është diçka që nuk shefet edhe në basë mund dhe egzistojnë, kushdo që të vije lirisht letë hije në ato sirtaret, në ato dosjet, në të shofe se si janë arktuar, si janë shpenzuar dhe si shpenzohen, sepse unë jam mundu në formën matë mirë të mundshme, sepse kur gjonë s'kam bo me katërsi, edhe besoj që jam shumë, në këtë drejtim shumë në regull, por normal që egzistojnë dyshime, sepse egzistojnë dyshime, dhe shumë normal që egzistojnë dyshime, se ka edhe keqëpërdorime, është e vërtet që ka, po tash mbaret ku janë keqëpërdorimet. Unë nuk them se ne nuk kemi asnjë faj.
në mundësit tona që i kemi, me kapacitetet tona që i kemi në për institucionet, sepse krijetari po, po krijetari nuk është e krijetari krejt punët që mund t'i bëj krijetari. Krijetari ka edhe një horizontale, një vertikale, por jam munduar në formën më të mirë të mundshën çdo qindar të qytetarëve ta çojë në rrugë të drejtë. Faleminderit shumë. 2 minuta për ju, zotëri Jai. A mendoni që ka pas llogaridhënie të mjaftueshme nga kryetari aktual dhe nga menaxhimi i tanishëm i komunës, dhe çka do të kishit ofruar ju në këtë drejtim? Tash, punë e llogaridhënies dhe asaj që cekin kryetarin, në disa herë mund të jetë edhe subjektive. Të mendoj se je transparent, por llogaridhënie duhet të ketë transparencë për punët që bën. Duhet qytetarët të njoftohen për çdo projekt i cili kalon në këshillin komunal dhe të cilat zbatohen nga ana e kryetarit komun. Ne nuk duhet t'i udhëheqim punët. Duam, nuk duhet ta përdor asnjë ofendim me populizëm. Për ne, me rëndësi është transparenca, qytetarit të marë informacionin në kohë edhe pa e kërkuar. Është e vërtetë se nuk mund të mshihet nesër nëse jemi, nuk mund të mshihet informacionin se në institucion publik, se nuk jemi në shpinë private, po nëse vjen të i tregoj. A i mund, nëse do në do vijet, do e marim, po ne duhet të shprejmë transparencën për mes web faqes, për mes pejgjit të komunës. Dhe këtë duhet të bëjmë, jo për mes asaj arkinja i faqja zyrtare, po dhe këtë komuna jonë, ose komuna e Bërvenicës, e cila do komunikoj punët që bëhen në emër të komunës, jo në emër të kryetarit. Se pakën ashtu e mendojmë se është me drejt dhe më transparente dhe më korekte. Mendoj që këtë në dashë sotit të e dëshmojmë, qëllimi fundit është që punët të bëhen për qytetarët dhe ata të jenë të njoftuar për punët që jenë bërë në kohë. Zotri Gura, 2 minuta edhe për ju. Do thotë, sa mendoni që ka qenë transparente komuna dhe qka do të ofroni ju në këtë drejtim? Në komunikimin tonë me qytetarët vërehet një paqartësi deri diku, edhe kërkese mund të bëhej më mirë në drejtim të informimit të drejtë në kohë të qytetarëve, dhe kjo ndoshta për munges të mjetëve të informimit apo mekanizmave të tjerë. Ne si Aleancë për Shqiptarët, bosht kryesor, dhe me thonë rreth cilit do të mundësohen gjitha projektet pozitive, është parimi i transparencës. Dhe në këtë drejtim parashohem që të aplikojmë një sistem të dhënave të hapura, pra open data, thjeshtësim dhe vizualizim të buxhetit të komunës për të kuptuar më mirë qytetarët, pozicionet e tij, ndjekje dhe mbikëqyrje dhe përcjellje, do me thonë, të shpenzimeve komunale. Në atë drejtim kërkojmë dhe do të instalojmë edhe ndjekje të drejt për drejt të seancave të këshillit komunal, pra vendimet me rëndësi për qytetarët të ndiqen në kohë reale nga vetë ata. Dhe në këtë drejtim parashohem gjithashtu edhe metodën e inkasimit apo pagesave që të kryet në përmjet të gjiro logarive, pra çdo transakcion dhe pagesë në drejtim të institucionit komunal të kryhet në përmjet formës ligjore të paraparë dhe me gjiro logari, përveç përjashtimeve ndoshta, ku teknikisht jo nuk do të ishte mundshme, por nuk besoj se ka ashtu momente. Pra të eliminojmë pagesat në dorë, pagesat kesh nga qytetarët tek disa eksponent të administratës komunale. Po ashtu, rekomandojmë dhe do të hapim një sportel edhe për diasporën, ku ata në mënyrë të vazhdueshme të shprehin interesim dhe të informohen me zhvillimet e komunës, pra me projektet, me planet e tyre dhe të jenë të gatshëm që të investojnë edhe në të ardhmen.
Faleminderit zotri Gura. Zotri Rasimi, 2 minuta edhe për ju. Sa jeni të kënaqur fillimisht me llogaridhënien dhe transparencën të cilën e ka ofruar komuna tani dhe sa do të jetë, çfarë do të veproni ju në këtë drejtim? Jo, unë sa për transparencën që ka bërë komuna deri tash, mendoj se është në rregull. Por a kam nevojë për më shumë? Po, normal që ka nevojë për më shumë. Dhe zoti Gura e përmendi ato gjëra, që mos të bëhemi edhe ne të ripërsëritim gjërat, por llogaridhënie duhet kryetari të jape qytetarëve. Dhe atë e ka bërë ai nëpërmjet veçfaqes dhe Facebook-ut. Normal që edhe si the zoti Gura edhe transparencë dhe duhet të jesë edhe këtë gjitha komisionet, gjitha këshillët që ka shalë farve të vendime kanë marrë. Këtë të gjëra nuk janë bërë dhe që duhet të instalohen si në komunë. Po, ju falënderi shumë nëse nuk ka replika dhe kundër replika, zotri Paziti, prapë po fillojmë për ju. Në zgjedhjet e 2017-ës kishit premtu 3 projekte të cilat madhore, po flasim çdo herë. Dhe a mendoni se këto 3 projekte jenë finalizu dhe cilat ishin ato? Po, e para ka qenë finalizimi i shkollave të nisura, do të që ishte në fshatin Qëllopje të Ri dhe në Gurgurnic. Këto, ashtu si u thanë dhe u bën, në fshatin Qëllopje u bën një shkollë që është e nivelit evropian, falë, mund të them edhe bashkëpunimit që pata me të ndjerin Ministrin e atëshëm, zëtë Adila Qima Demi, arritëm 50-50 e bënë fundë, do të 50 ka qenë e financuar nga komuna, 50 nga Ministria Arsimit, dhe bëmë një shkollë të mirë, takzojnë të rritë, po ashtu në fshatin Gurgunic ishte një premtimi ka heshëm prej viteve 90-ta me krimin e partive politike nga prosperiteti atëshëm është premtuar, dhe krejt partijit politike për plotë sa vite kaluan e premtuan për asë njerë se bërë, edhe pash se zbot edhe asaj puni ju kicha vetë, dhe falë ndimës bankës botnore me një huazim prej bankës botnore dhe me një grant prej bankës botnore dhe me pjesën tjetër, kofinancim nga komuna, bëm një shkollë po të njëjtën si në fshatin Qëllopek, shkollë të nivelit prapë të theme evropian. Këto ishin ato di premtimet që ishin bazike. Premtova se do të vazhdoj me, se ditë për gurthemelin e parë, në 2009 e kam nisë me kanalizimet, dhe falë kësaj, ne sot jemi komun lider në Pollok, po edhe më gjërë, që kemi arrit 80% në nivel të komunës të krim sistemimin në ujrave zeza, që shumë komuna nuk e kanë asë 1 meter kanalizim. Kjo është bërë sa mjetë ka pasë edhe nga pushteti qendror, por gjetë metodën tjetër, do të thotë me kofinancim, që këshilli komunal për një vendim nga 300 euro taks për kiqje dhe punët i kemi kri, shumë puni kemi kri në përmes ndërmarjes publike sepse në tendera të hapur kjo nuk do të bëhështë, sepse kosto është e lartë. Pastaj përsa i takon ujrave të pishëm, kemi ndru shumë, mos i përmendi, është bërë shumë punë. Mi fandeshëm, zotri Paziti, nëse nuk ka replik dhe kundë replik, keni replik? Po. 1 minutë replik, zotri Jai. Lidhje me ndërtimin e shkollës, fshatin Qëllopje dhe fshatin Gurgurnic, të e më preptime për mandatin e dit shkolla fshatin Qëllopje ka shkri para 2017-ës. Kura kri? Nuk ka kri. Shkolla Gurgurnic, Karabina, është mbaron 2017-ën, ndërsa është lishu e vërtet është 2019-ën. Bo këto e më projektet cilët janë njësë më herët. Oke. Punë e kanalizime është një punë e mirë, qytetarët ka nevojë, por të gjitha mahallët, në të gjitha lagjet, ka problemet dhe ka tash përqindjet, nuk e di si nxjerrin, por në çdo mahall ka familje, shpreja të cilat nuk janë të kiqura. Për shkak se komuna tash më mirë në nivel Paziti, a ka projekte që zhvillohen, apo shkojnë vetëm e vullnetin e ligjit qytetarëve, sa për të nxjerrë. Ju falënderoj, zotëria. 1 minutë kundër replikës, zotëria. Tash më vjen keq se
Zoti Arkini nuk është në rrjedhat të këtyre punëve, sepse për fat të keq, ato e kanë obligime dhe si qytetar, por nuk kanë qenë të kequr. Vetëm nuk ka kanalizim aty ku ka, nuk ka mundësi teknike, edhe ku ka pengesa ndërmjet familjare, që për fat të keq thonin, ende ne mirën me të kaluarën, nuk kushia kushi nuk e lën të kaloje dhe ne aty kemi, nuk mund të bëjmë asun, pa as dikush mund të bëjë. Aty ku s'ka mundësi ne s'kemi bë. Jan dy lagje në fshatin Çellopek të ri, që nuk janë bë, edhe kërkojmë zgjedhje, por zgjedhjet institucionale nëpërmes të institucionit zgjatin me vite, po të bësh për shembull një kërkesë të shkojë në institucionin që është për juridiku pronësore, kjo shkon me vite. Dhe ne jemi mundësuar me ndërmjetësime me qytetarët ti lusim që të mundsojmë edhe këtyre njerëzve që janë të kiçë të kiçën, por a ka, por ajo nuk ka ngel për shkakin e komunës, por ka ngel për shkakin e individve të cilët edhe vetë vetiu nuk duan. Një fandirë shumë, zotri Paziti, një minut kundër replikë, zotri Jari. Dhe mirë që më konfirmoj se ta nuk është njëftuar. Me thonë, mu, për këto rast të folë. Me thonë, komuna duhet të gjejë mekanizme për të reguluar punën e kanalizimit. Nuk tha se, ju vetë që më konfirmoj ta që e thashë. Më thonë, ekzistojnë lagje. Di lagje. Di lagje. Po edhe ato zbohen. Po, për të hisë vërtetë, për hisë vërtetës, besoj do në ndjekin edhe qytetarët tanë, edhe ajo është e verifikushme, tash mund të edhe të shtihena, nuk është edhe për... Më thonë, kanalizimin e zbohë, kërësish aty ku nuk ka pas probleme, të nxjerrin mujrat e zjeza për shtyve, ka qenë interes, ka mund bëhen më mirë, rrugët nuk janë këthejnë gjithje në më përpashme për hizë vërtetës. Të gjithë më halë. Bëjë dhe kjo është kritik reale, nuk është edhe besoj e dini dhe thonë dhe. Po, një minut kundër replikë dhe kalim në një minut replikë. Po, është e vërtetë, shqipni tash, ne përvesh kanalizimit që bëmë sistemimi në ujrave Zeza, kemi borë edhe që është lider, do të pilot projekt në Maqedoni, transformimin, bartjen e rjetit publik, tensionit lartë të mesëm në nëntoksor. Do të thotë ne di fish, di herë kemi bërë gërmime, tash në përmohallët në Çellopek dhe në Militin kemi filluar, në Tenov kemi filluar që kemi transferuar nga rjetin publik në tokë. Edhe janë bërë punime, po ato shkojnë fas, une askund s'kam vunë 1 metër asfalt ku nuk janë bërë këto punë. Edhe në të ardhmen që do vazhdoj, unë nuk do të vej asfalt për populizëm, që ta qesë asfaltin prapë, deri sa nuk i përfundoj infrastrukturën rrugore, dhe mundohem kështu. Qytetarët e kanë pranuar këtë, edhe e kanë pasë e kjo bëhet për të mirën e jo për të keqen. Për populizëm, unë me ato mjetët që kam argjuar për kanalizimin edhe për bartjen e sistemit në tokë, nuk do kisha lënë cepë pa asfaltuar. Ok, faleminderit shumë. Zotri Gura, 1 minutë replikë. Neve si kandidat në takon që t'i themi faktet, dhe lejojmë që publiku t'i vlerësoj se cilat qëndrojnë dhe cilat jo. Unë konsideroj që komuna mund të shfrytëzoj autoritetin e vetë institucional, të ndërhi ndërmjet palëve dhe të ushtroj ndikimin e saj që projektet me karakter publik të jenë për të gjithë dhe gjithë kusht të ketë qasje të këta. Propozojmë dhe kemi në planin tonë që të realizojmë edhe stacionin e filtrimit të ujrave të Zeza, ndërtimin e disa kanaleve atmosferike në fshatin Çellopek dhe Çellopek të epërm në rast të vërshimeve, si dhe sanimin komplet të rrugëve të cilët janë prishur me ndërtime dhe mbi ndërtime. Do me thonë, këto i kemi kërkesa nga vetë banorët në shumicën e fshatrave shqiptare. Me do, mos kishit 1 minutë replikë për projektet. Zotri Rasimi, 1 minutë replikë. Do shëtë të tjusëm edhe atën, që Zotri Enver Pajaziti ka pasur mundësi si autoritet që të ndërhyjnë ato di familje dhe ose gjilagje që janë dhe të tapastroje këtë problem, të regulloje që të lidhen të kyqen të gjithë ato me kanalizimin. Kjo ishte se... Po, ju falënderit shumë. Atër, Zotri Jajik, e njëta pyetje edhe për ju, a mendoni se nuk janë realizu projektit të cilat i ka premtu gjatë vitit 2017 dhe cilat janë ato? 2 minuta për ju. Për hisë vërtetës, me sa e mbajmë, 2017, së të them, është bërë një paralloj aklamacioni, kush duhet të më në theqë edhe ka dërgjë. Jemë premtu vetëm përfundimi i projekteve të cilat janë njësë, si shkolla në Gurgunicë, një rrugë lokale, e cila është rruga e Varezave në Çellopek, e cila është në mështetur,
ka biroja për zhvillim rural. Rruga në Tenov, u cilën është në shtetur. Njëtë nga, në mos nga boj nga, ka biroja për zhvillim rural. Të shpremtimet, ne nuk, ja, të thëmë. Nuk ka pas premtime që mund të masim se se janë realizu. Më thënë, besoj si tash ndodhe njëta, thënë, do vazhdojmë ati ku, do vazhdojmë ati ku kemi, thënë, do të ketë program konkret, se qëfar premtohet, që të mund të shohim se a janë kri, ato që janë premtohë, për nuk janë kri. Edhe më herët e ceka, shkolla në Gurnis, është një karabina është nërtu, 2017, kam baru, e mbështetur nga Banka Botërore dhe përmes Ministrisë Financave, edhe u përfundu 2019. Besoj se ka mund bëhet shumë më shumë, por thash, ta masim në asë shfarën shpremtu, realisht nëse të tregon vetë Zotrin Veri shfarën shpremtu edhe cilja është... O, Zotrin Veri e më baroj... Edhe e tregojt në vetën. Po. Por, ato shumë mica kanë qenë vazhdimësi edhe punë Ti se kanë qenë me ndonin nga mandati i dyta, po? Po, disa të edhe nga i pari, të themin. Ta. Për shemë? Për shemë shkolla në Qëllëpek. A jam mos, se më duke se i ri je, nuk duhet të arrosh. I ri je për të arruar. Okej. Okay. Unë mund të arruaj, ma ka për 60-tës, i ri je për të arruar, falë. Okay. Po jo, janë të verifikushme tash, okay, okay. Jo mund. Në rregull. Tash ofendoni, nuk harroj. Nuk dua, më vjen keq. 1 minutë replik dhe kundër replik me qëllim kërkoni 1 minutë replik, u jap 1 minutë replik, pastaj edhe mund të jem. Nuk dëni, nuk dëni. Ma korrekt që mund të jem. Tash nëse harrojmë, nuk harrojmë. Po e vlerësojnë qytetarët. Okej. Tash nëse jem, nëse lëshohen ashtu sulme të ulta, është mendoj që nuk është e dobishme edhe për Unë do të them mendimin tim, nuk dihet kur janë nisë, kur nga mërë, mund të gabojmë me 1 vjetë, mund të gabojmë me 6 muaj, por paravërsisht dihen punët. Pa. Mirë, zëtëri, a i falënderit shumë, zëtëri Gura, 2 minuta edhe për ju, do thotë, pse mendoni se, edhe a mendoni që projekte të cilat jenë premtu gjatë vitit 2017 në zgjedhjet lokale nga zëtëri Pajaziti, kanë dështuar apo jenë realizuar? Mua rastisht më ra në dorë, dhe me thonë, programa platforma elektorale 2017 e Zotrin Enverit. Edhe nga aty, disa pozicione janë realizuar dhe mirë njohje për punën. Mirë po, në masë të madhe, ka edhe disa pikat të cilat duhet të përfundojnë me përfundimin e mandatit. Tani, populata i shijon çdo ditë edhe projektet e realizuara, edhe ato që kanë betur në gjysëm, duke në njësur nga ujë i pishëm, rrugët, infrastruktura, kushtet e shkollave, e të tjerë. Ne u alëm qytetarve që ta vlerësojnë ato që ka kaluar, dhe mund të premtojmë publikisht këtu se iniciativat pozitive të cilat janë njësur nga kryetari aktual, do t'i vazhdojmë dhe do të dëshmojmë se mundet edhe më mirë, edhe më shumë në këtë drejtim. Në aspektin e kuantitetit, po edhe të cilësi së punimeve. Një falënderit shumë, zotë Rigura, 1 minutë replikë, zotë Pajaziti. Jo, vetëm se disa herë u përmendë u i pishëm, zdoa që opinioni i komunës e din këtë se në është muhabet kotë, po për opinionin më të gjërë, sepse edhe fshatrat e shari që kanë burime nga zotin, nga natira, kanë probleme u i të pishëm, ne kemi 11 puse në nivel të komunës, edhe për fatin e mirë, ne nuk kemi lejuar për vese kur ka pas defekte të rjetit energji, sepse me pompa e nxjerrim, edhe në momente që ka ndodhur të digjen pompat e ujit. Tani, për 20 ditë patëm mungesë në fshatin Qëllopek, sepse është rritë shumë fshati dhe urat nëntokësor kanë ra, për 20 ditë kemi hap pusë, që siguron edhe 25 litra ujë në sekundë. Dhe thotë, në këtë drejtim është gjinat, të thuhet se ka munges. Në fshatin Miletin ka munges të ujit në sezonin e verës, sepse niveli ujit ka ra, ka di puse për munges. Tash projekti është edhe ajo pun të filloj shumë shpejt. Dhe në nivel të komunës, në dalim me shumë fshat atjer, nuk ka pas munges ujë. Por, a është ma mirë, mundet ma mirë, a do bëjmë ma shumë do bëjmë. Po, zotri Gura, 1 minutë replik. Tani uji edhe si nevoj elementare për jetë është gjdo dit i nevojshëm dhe në gjdo kohë. Unë nuk e dija janë arsije teknike,
apo për çfarë arsye, domethënë, ka edhe ndërprerje dhe pastaj ristartimi i atij ujit, risjellja e atij ujit vjen i ndotur, domethënë vjen me materie, me grinca të ngurtë, të cilat edhe dëmtojnë anvisrit dhe për këtë gjë jam dëshmitar unë në shtëpinë time. Tani u lem qytetarëve që të shohin edhe ato në pranvisrit e tyre se si është gjendja reale me furnizimin e vazhdueshëm të ujit cilësor dhe përpije. Po një minutë kundër replikë dhe kalojmë një minutë replikë sot të obligimit ligjor ndërmarrja publike komunale e menaxhon ujin e pishëm, se është obligim ligjor dhe kemi një ndërmarrje shumë të mirë të ekipuar dhe ne kemi të nënshkruar kontratë me Institutin e Shëndetit Publik që ato në çdo kohë të bëjnë analizën e ujit pishëm kur të duhen ato, jo me kërkesën tonë, po ato kur të duhen, bile shpeshherë kur ka të rreshura, sepse kemi nga burime nga toka, që mund të kete kështu raste. Përsa i takon që zoti Argjenti që thotë se ka grinca, e është punë që asë unë dhe askush se në zjedhen, sepse është në thesi prej 40-50 metre në tokë. Askush nuk mund të ndale se ka pak gëlqere, të themi ashtu, uj gëlqeror, por filtrimi atë uj nuk kemi ne mundësi teknike që ata filtrojmë, por deri tash, besoj që s'kemi... A lejohet ashtu të përdoret? Po, është i pastër, është i pastër edhe nga ishte i kemi ne kret dokumentet, certifikatat kret, në atë drejtim jemi të regullt, nuk kemi pas ankesa nga Institutit Shëndetit Publik. Ok, fanderi shumë, një minut të replikë, zotë Rijaj? Jo, veç dishën, se zotë një veri, ta se bëhet populizëm me pun e pishëm, a një kësisht vetë e ceka se ka probleme. Ja nuk, themi se ujë nuk ka edhe njëzit povdjesën për ujë. Por rarisht ankesat e qytetarve janë, si në Miletin, si qëllu për Knak, Gurgurnicën e përmendet, që duhet bëhet përpjekje maksimale që atjet të regulohet punë e ujë, dhe këto janë probleme evidente, nuk themi se egzistojnë si probleme, që duhet, që kërkojnë zgjidhje. Nuk ka populizm, është punë që duhet menaxhohet. Vetë e thatë se mungon Qëllopek, mungon Miletin, përshkar këtë rënjes, burimet, më thënë, ne, ato i përmëpëm që do dhjim zhidhje për ato dhe njërzit më s'kem probleme. Dhe do, tash, ne nuk mund të bëjmë a priori për i tash të thomë se do vim, do e provojmë se a regulohet. Fëndër shumë një minut kundër replikë zëtë prezitin. Vetëm për Gurgurnicën që ta ketë opinionit të kjartë, se shot që nuk e din këtë problem. Gurgurnica si fshat, specifika që ka disa burnana jarë fshatit. Indjeri Abdullaj, që ka qenë një bashkadetar që ka punuar në Gjermani, e para shumë vite ka borë një rezervuar të madhë që i ka grumbullu ujrat e puseve dhe ka bartë me 27 qeshma në për fshat. Nuk është në zhëshpi. Por a e menaxhohet nga fshati. Ne kemi bëhet tentime, kam pas premtime për bankës botnore, që të bëj projekt dhe të fillojmë që të ata sistemojmë. Por pa ta dhënë me të notarizojnë se japën në mirëmbajtjen të amare komunat i nuk e të drejt të aplikojnë, sepse ato e logaritin si të vetën. Edhe ne bëhëm përpjekje, po ato vetë nuk pranun që atë ujësielës, atë rezervuar, tja bartin nërmarjes publike komunale. Edhe kemi bëhë shumë përpjekje, deri në Hamburg të Gjermaninë, se din, Gurgurnicasit e din këtë punë shumë mirë dhe du të pranojnë këtë që të mundë, tani në verë, bom, një takim prapë me qytetarët u dakorduan që të abartin në kompetencat të ndërmarjes publike dhe ne si ndërmarje publike kemi përësit projekt, por sa do t'ja dalim është shumë, po besoj që do t'ja dalim. Zotër Rasimi, një minut të replikë. Shkurt në një ndërhyrjet vogre të paralidhe me Gurgurnicën, nuk pse do është të amare ato rezervuar komuna? Pse se rebari një komuna një rezervuar të vetën? Ato e ka, investimin e kanë bërë fshatarët. Dhe leva fratarë. Më nuk bohë e të rësë. Hajde shko, shko shqipe për njerë, shko për arxoj një gjisore dhe rja tjerë. Jo mërë jo, i di formirë. Për nuk e di ishme zëtë një, për mjën kjesë dhe qeshin me ti kur të të ndëgjoj. Kështë, për pëse nuk mund të bohë? Me të vërtet është gjinat që këtë ushe. Nuk e njohë, për nuk e qenë asë nuk mund të bohë. 12 vjetë i ke pas të bohë. Nuk mund të bohë shkritar, për ishala bohë, bohën e ti, unë do vitë punë bashkë me ti. Po qëtë, do vendosin. Po unë të themë se bëhet. Janë një dakordim. Ti nuk e përnua në adretim. Okej. Okej. Zotëri Rasimi, kërkuat një minut replika? Jo. Okej, Zotëri Rasimi, një të pyetje edhe për ju. Cilat ishin tre projekte të cilat i premtoj gjatë vitit 2017, Zotëri Peaziti, dhe qëka nuk u realizum për ato dhe arsujet pëse nuk u realizum?
ma thjesht e thom, nuk janë realizuar, për që të ndimoj aty, se ra kjo Covid-i dhe ju ndaluan shumë punë. Dhe këtu i ka qenë një pengese madhe për Pajazotin Pajazitin, dhe për aqka ka ngecur në basë me të projekte që i ka prënduar. Kaq? Ok, Zotri Pajaziti, dhe thot gjendja aktuale në infrastrukturë. 2 minuta keni për ju në komunën tuaj, çfarë është imediate për të realizuar? Shiri, komune e Bërbanicës ka një infrastruktur shumë të mirë, përveç se rrugicave. Rrugicave, them rrugicave në përmohal, të cilët janë dëmtuar për shkak të punimeve që janë bërë për rjetin e do të sekundar dhe për transferin që bën të rjetit të mesën të... Sepse shtillat e që kanë qeni kemi transferu në ato të them kandilave kështu me radhë, ndriçimi publik është bërë krejt modern, ka ca rrugica pa bërë, për atë shumë punë të vogla në krahasim me ato punët e mëdhaja që janë bërë. Edhe kjo nuk është e përmundë një diçka që dua ta them, sepse ajo do të bëhet patjetër, edhe çka duhet bërë. Shumë punë ka për të bërë. Edhe komunat edhe shtetet e zhvilluara ekonomike po kanë gjithmonë punojnë edhe kanë për të bërë, e jo ne që jemi në zhvillim që ende flasim për kanalizime, për jetin ujë pishëm edhe kështu me radhë, por atë çka duhet bërë. Ka rrugë që kemi bërë 2009-2010 janë dëmtuar, duhet të rinovohen. Ka trotuare të cilët janë bërë në fillim të mandatit parë, të cilët janë të dëmtuara, duhet të rindërtohen. Unë më tepër fokusi do të jap ambientit, do të thotë ambientit jetësor. Regullimi i hapësirave të gjelbërta, mbjellja e druve dekorativ, pastrimi, higjiena, edhe ka ato punët që janë nisë, do të thonë sani lampa bota, ato janë nisë duhet bëhen, prej mandatit parë në të ditë, prej ditën në tretin, prej tretin në katrin, ajo vazhdimësi që edhe une po stë jem kretar, dikush duhet ti përfundon këto projekte, e jo unë që i kam nisë vetë. Por ajo që është më rëndësi, ajo që është vitale për qytetarët e komunës Bërbanicës, gjithçka është në rregull, sepse janë bërë shumë punë. Tash është bërë prej birës për zhvillim, është bërë prej pafondeve, është e vërtet që ka, por duhet ta dim se çdo projekt që fillon ta din, këtë e din opinioni, përveç asaj që jepen mjetet që ndahen, ka përgatitje të projekteve dhe kofinancim. Kjo shkon gati 40% nga projekti bazë. Në çdo projekt komuna ka 18% kofinancimin e pjesëve shtesë dhe përgatitjen e projektit. Çdo thotë që ka shumë punë. Unë besoj se shumë punë janë të marrë të mirë. Zotri Jai, e njëta pyetje edhe për ju, 2 minuta në vazhdim. Do thonë ne sa i përket infrastrukturës, ne do ngarëm me agendën e blerë, e cila e parashë infrastrukturën, rrugën, përfundimin e kanalizimeve, edhe aty ku ka probleme. Por, një gjë duhet ta kemi të qartë. Besoj, duhet, kjo është i drejtë. Infrastruktura, rrugët, kanalizimet, ujë pishëm, janë punë si pas dëtyrës zyrtare që i takojnë komunës. Dhe besoj, sa jo do të kryet me përpikmëri, një punë që do njësët, duhet të përfundoj, ashtu si që ka hi, do mundohemi të mos ngelim punët e hapura 6 muaj më tepër, dhe për këtë janë dëshmitarë, vetë qytetarët që jetojnë në paratolatë. Besoj që ne, atë që përmenda në fillim, të punë, infrastrukturë, kanalizim, do angazhojmë i fuqishëm. Por ajo që neve në mungon si komunë, dhe jemi komunë në cila është 50% e populatës të si janë në mërgim, dhe ne duhet të akthem shpresën në komunën tonë, duke mbështetur të rritë, duke mbështetur sportin, duke mbështetur bujtit, blektorët, duke mbështetur në dërmarjet private të cilat gravitojnë në komunën tonë. Mënirë që ata të mund të zhvillohen, mund të hapin vendet të reja të punës, mënirë që të rinë tanë mos i kënë sytë më nga përëndimë. Ne mendojmë që kjo është prioritet. Rrugët, rrugicat janë punë të komunës dhe do bohen edhe si janë bohen në gjithë komunë. Se paka shumë në gjithë komunët është investu. Rruga kryesore e fshatit është bërë, por sot, nëse e grim, e gjitha mbrenda dimrin që do vinë, besoj që do duhet të investohet për e filimin.
Pa, mirë, falënderit shumë, zotëri Jai. Nëse nuk ka replika, 2 minuta për ju, zotëri Gura, në problemin e infrastrukturës, si është gjendja aktuale e komunës tani dhe çka do të ofroni në këtë drejtim? Infrastruktura në përgjithësi dhe rrugët në veçantë lehtësojnë lëvizjen e lirë të qytetarëve dhe janë më së të nevojshme për këtë fakt, po ashtu lehtësojnë edhe qasjen e bizneseve për investime edhe për realizim të projekteve të tjera. Sa është më rëndësi shtrimi dhe hapja e rrugëve të reja, po aq më rëndësi është edhe mirëmbajtja e tyre apo sanimi i tyre pas dëmtimeve me instalimin e rrjeteve nëntoksore. Ne do të mundohemi që në çdo punim apo çdo projekt në drejtim të rrugëve të marrim hapat me radhë, pra instalimet nëntoksore në fillim, pastaj shtrimi i asfaltit dhe mos ndërhyrje më në cilësinë dhe cilësinë e atij materiali i cili e vështirëson lëvizjen e lirë të qytetarëve. Po ashtu çdo projekt do të jetë me tabelë sinjalizuese ku do të respektohen afatet e punimeve, ku do të ketë transparencë për realizuesin e punimeve, koston e projektit dhe dizajnin grafik se si do të duket ajo rrugë apo ajo pjesë e infrastrukturës. Në këtë drejtim parashohem që në fshatin Gurgurnic, përveç stinës së Dimrit, e cila është menaxhuar mirë, të ketë mirëmbajtje dhe kujdesje për rrugët edhe në çdo stinë tjetër të vitit. Kthesat e rrezikshme të pajisen me bakina mbrojtëse, po ashtu lagja e re në fshatin Radiovës duhet shtruar tek investimet e objekteve ndërtesave të reja, si kërkese qytetarve, parashohem që në aksin Bervenic-Qelopek të hapim një dalje e cila do të lidhet me fshatin Kamnjan dhe do të mundësoj lidhjen e qytetarve tonë në autostradën e Gostivarit, po ashtu i njëti segment vazhdon edhe për në Shkup. Në këtë drejtim mund të ceki edhe si fund gjërsin edhe standardet e dopta që i posedon u rajon të lumi Vardar, pra në dalje të Qelopekut, atë me do e mos do të duhet ta zgjerojmë, ta rekonstruojmë dhe të ketë kapacitet për kushtet normale dhe nevojat e automjeteve të sotme. Faleminderit shumë zotë Riguran, zotë Rasimi, 2 minuta për ju në vazhdim, si e sheni gjendjen e infrastrukturës në komunën tuaj? Në përgjithësi rrugët kryesore janë okej, por mungon kualiteti i tyre. Gjithashtu edhe është ngushtuar faktikisht edhe rruga e për Radiovc. Sa di edhe është bërë një rrugë rrezikshme. Mungojnë tabelat që duhet të riinstalohen ata apo nuk e di ai ka vurë kryetari atëherë apo mungojnë kanë rraj, kanë vjedhur, nuk e di. Gjithashtu duhet të hapim edhe një rrugën dalje nga fshati Bervenis për në autostradën e Shkupit. Kemi hyrje, për nuk kemi dalje. Gjitha këto. Edhe kemi në përim një mundësi të ardhë për nga Gorgonica dheri në Tresht të mbaro ndërtohet një rrugë që të shkojnë në liqenin Tresht njëzit, se është baruar nga Shkupi, pjesa e Shkupit deri në Tresk, por ne asë aferi kemi, për nuk e kanë ndërtuar një rrugic të bëjmë për fshatarët të tjetë shkojnë në liqenin Tresk. E fanë në rëshumë, një minutë repri, zotë Ripazike. Vetëm jo, nuk është vetëm për të sqaruar pak, edhe atë që ta zotë Gura, se për rruga që është që elitë Bërvenicën ose Qëllopekin, ma mirë thanë, me Kamenjanin, e projekt është projekt ndërkomunal, është njësë me komunën e Bëgovinjës, po përshka që të transferit të tokës nga bujësore në ndërtimore, kjo pun ka shku shumë nga dalë dhe është në procedurë, që duhet të përshpejtohet, kemi kërku, po për fatë të keshë nga dalë, edhe atë që ta zëti me qajili për në Gurgurnicë, për në Tresk, është e vërtetë, si vetëmi resurs për Gurgurnicën, si vend turistik që të imbajë qytetarët të jenë atje, është e ndërtimi rrugës, për fatë të mirë, me bashkë qytetarët, me kofinancim, ato këtë vit bon e zgjeru rrugën, ne kemi porosit, projekti është i gatshët për bekatonim, edhe kemi apliku, po kur do sigurohen mjete se ka koston e lartë. Besoj që edhe kjo është si ide shumë e mirë. Po, nëse nuk ka replikë dhe kundër replikë, kalim tek çështja plotësimi. Tek çështja arsimit, do thotë 2 minuta çka ofroni në drejtim të arsimit. Po, faleminderit. Po, shif, ajo është ajo pika më e ndihshme e shoqërisë, sepse e dim ne jemi kuishient të asaj se në çfarë gjendje kemi arsimin.
Unë vetë kam vërejtje të mdhaja në këtë drejtim, sepse nga 13 vjetët e mija, shumë pak nga pushtetit qendror është investuar në arsim. Tash faj ku qendron, nuk dua ta them, por ka shumë ngecje, sepse ne kemi një shkollë qendrore në Çellopek që është ndërtuar shumë herët dhe akoma deri këtë vit kemi pas kuftora me dronë që kemi mësuar unë si gjenerat edhe mbas mu shumë kanë mësuar atë. Këtë vit e pam se nuk ka gatishmëri nga pushteti qendror që të jap mjete, janë nisa vetë dhe këtë e kumbo me mjete vetanake, do të të komunës, edhe është në përfundim, tani do lëshohet edhe nxemja qendrore. Shkolla tjera janë me nxemje qendrore. Kemi bërë disa intervenime në çdo shkollë, do thotë me ndihmën e UNDP-s dhe nga ambasada zvicrane, edhe me kofinancim në Miletin, në Çellopek, në Radiov, në Tenov, në Sedlar të poshtme kështu me radh. Por a duhet bërë, duhet edhe shumë për të bërë, sepse aty e kemi edhe arsmërinë. Po ashtu tash fituam një grant për shkollën e Çellopekit për ndrimin e dijerve të mbrendshme, duhet fasada e shkollës të rregullohet, por e keqja më e madhe është aty sepse për fat të keq na bie numri i nxënësve ka rarë shumë. A numri arsimtarëve është i madh dhe mjetet që vinë nga pushteti si blok dotacione janë shumë të pakta. Besoni, në nivel të vitit ne kemi vetëm 15.000 euro për 3 shkolla qendrore dhe 5 periferike. Mund të paramendoni vetëm për shkumsa në umrinë e jo ku janë. Çdo vit nga komuna kam dajt 80 dhe 100.000 euro për të furnizuar me dru, me lang, djekse dhe me mjetet tjera, sepse nuk kemi mjetet në unangelin. 15.000 euro një familjes, ajo një komune. Kjo është një ndikepi madh dhe kjo është e vërtet. Këtë vërtet mund të deklaroj me fakte. Një falënderim shumë zotri Beaziti. Zotri Jai, 2 minuta edhe për ju. Se për këtë arsimit, e cekat me lartë, është një sferë ku duhet të angazhohemi maksimalisht, në mënyrë që të regulohen njerë pikës pari kushtet. Çellopek e për më shkolla qëndrore, për aty duhet aspektin e investimime, duhet dyshemeja që si e mbajmën një kur kina qenë zonës aty, ndoshtu ame dhe përshëndetin mund t'i se damëshme. Besoj fasada duhet të regulohet. Shkolla Miletin njëtë, por ajo që është ma më rëndësi, është që të investohet në atë të pa dukshme, por të që mund të duket për një periudhë 10 vjeçare. Thënë, ne duhet të mbështesim mësuesit në punën e tyre, në mënyrë që atë të jenë përkushtuar me nxënësit. Ne duhet të bisedojmë me prindët, në mënyrë që nxënësit mos e marrin shkollën vetëm si aspekt formal, se duhet të shkohet prej 8 në mëngjes edhe deri në 12 kurrin, edhe ta krijojmë formalitetin. Arsimi është i shenjtë dhe ne duhet të investojmë në këtë drejtim. Në mënyrë që të kemi arsim sa më të fillë, në mënyrë që të keni një të ardhme më të mirë. Besoj edhe punën e arsimtarve do rregullohet në mënyrë më të mirë të mundshme. Është punë me kontratat, ka pas probleme, të cilat mendoj që mund të zgjidhen në mënyrë më të drejtë dhe më afatgjate, në mënyrë që mos pësojnë fëmijën nga gjithë ai proces. Fundi, fëmijët ato jenë që i bartin pasojat e keq menaxhimit të shkollave. Po, i falënderoj shumë, zotri Jai. Zotri Gura, 2 minuta edhe për ju. Duke qenë se arsimi është sektori më i rëndësishëm nga të gjitha këto që i përmendëm, ne do të insistojmë që maksimalisht angazhimi i kuadrove të jetë në mënyrë profesionale dhe meritore në sistemin e arsimit, sepse është një sistem ku kalojmë të gjithë ne, pa marë parasysh etnis apo lokalitetit tonë. Në konsultim me banorët e fshatrave, kemi pranuar disa kërkesa për rekonstruimin e shkollës në fshatin Radiovc dhe instalimin e nxemjes qendrore, po ashtu rekonstruimin e kushteve elementare dyerve dhe dritareve në fshatin Miletin. Ata kërkojnë edhe përfundimin e një paralele shtesë. Gjithashtu në fshatin Çellopek ka nevoj për disa sanime dhe për
pajisje të laboratorëve brenda shkollës, rrethimi dhe ndryqimi i fushës sportive, e kështu me radhë. Megjithse si duket buxheti që ka shumë ulët për sektorin e arsimit, ne do të mundohemi maksimalisht që pozicionet e buxhetit komunal dhe mjetet të cilat do t'i kemi në dispozicion t'i rialokojmë apo t'i riadresojmë tek sektori i arsimit, të cilin e vlerësojmë se është maksimalisht i rëndësishëm për të ardhmen tonë si popull, si kom dhe si komun. Ju falënderoj shumë zotri Gura, zotri Rasimi, edhe 2 minuta për ju. Tash janë tash kur flasën për arsimin, janë dy gjëra. Cilësia e arsimit edhe investimet në objekte shkollore. Zotë janë veri përmendi pak më herët se edhe duhet të nxjemi qendrore në shkollën e Çollopekut, shkollën e Epërmat, që akoma nuk ka bërë, duhet bëhet. Ne kemi në ata si program. Edhe në rinovimi i shkollës në Tenov, një kësyshtë dhe Radijovës, rikushtimi i fshatin në fshatin Miletin, gjithë se si. Mirë pa dhe sa i përket edhe arsimi cilësor, duhet edhe të investohet. Këtu edhe është i bugjeti i shtetëror, qëndror, që duhet të tërheken parat për investim, të kem investim në arsimin që të jetë arsimi më i cilësor. Mos ketë problematike, për shembull se në brenda një klase duhet të jenë të gjithë me iPad-a ose me kompjutera, laptopa, ka vetëm një 4 veta prej 40 vetave. Dhe komuna këta nuk më ka pas mundësi të uafroje. Nga Ministria e Shëndetit, këtu është një problem i zotëria Akinit, se kje partia ti faktikisht është në pushtet dhe nuk ka afruar ata gjëra, dhe ne këtu të mund të bëjmë shpos që të afrim këta mësi në zonës të kenë gjithë kush një laptop me vete. Po, ki falënderoj shumë, zotëri Rasimi, ke jemi krejtësisht në fund, sigurisht se kanë mejtë edhe shumë pyetje për të diskutuar, mirë, por do të kisha dashtë nga 1 minutë një porosi të tua drejtoni, do thotë banorve të komunës së Bërë. Po, e vërtet, është, po ne jemi tash në gardë, kemi edhe në televizionet tjera mundësinë të na jepë që të i prezentojmë dhe të debatojmë. Unë për fund do kisha dashtë që të bëj një ftesë publike, bile edhe më takon, sepse tani për tani jam në postin e kryetarit komunës, të apeloj të qytetarët e komunës së Bërvenicës që me 17 tetor të dalen masovikisht të votojnë. Le të votojnë sipas bindjeve veta, le të votojnë drejt dhe le të votojnë për më të mirin, se vetëm kështu ne mund të shkojmë mbar dhe mund të realizojmë objektivat të cilët i kemi para vetës. I falënderoj shumë zotri Pajaziti, zotri Jai, 1 minutë edhe për ju të drejtoni votat banorëve të komunës së Bërvenicës. Vetëm qytetarë të nderuar të komunës sonë, është koha që të zgjedhim jetë dhe të votojmë blerë. Ju ftoj të votoni agjendën e blerë, agjendën gjyqitale, agjendën e derës së hapur, agjendën e përfshirjes, agjendën zero. Besoj se këto janë politikat të drejta, cilat i kina zgjedhur, ato janë bënë në konsultim me juve dhe shpresojmë që me 17 tetor dhe juftojmë me 17 tetor të na votonin, të na mbështetin në mënyrë që programi jonë të mund të zbatohet për ju. Faleminderit shumë zotëri Jai. Zotëri Gura, 1 minutë edhe për ju të drejtoheni, do thotë banorëve të komunës së Bërvenicës. Sot zyrtarisht fillon fushata zgjedhore dhe unë apeloj tek të gjithë qytetarët që të konsiderojnë dhe të analizojnë oferta tona politike në mënyrë objektive, të peshojnë drejt momentin historik para të cilit ndodhet komuna jonë, dhe të japin për krahjen e tyre ati kandidati për cilin mendojnë se do t'i përfaqësonte më mirë dhe më dinjitetshëm në institucionin e komunës. Duke pat parasysh se komuna jonë është në një rrezik të lartë, që për herë të parë pas shumë vitesh ta humb udhëheqësinë shqiptare, unë apeloj tek të gjithë qytetarët që në mënyrë të civilizuar dhe demokratike, në numër masiv të dalin të votojnë në ditën e zgjedhjeve dhe ta mundsojnë
vazhdimsin e valemit të flamurit kombëtar brenda institucionit të komunës. Ju falënderoj shumë zotë Rigura, zotë Rasimin, një minutë edhe për ju. Ju apeloj të gjithë banorët e komunës e Bërbënicës që të delni masovikisht në më datë 17 tëtor, votoni se vota juaj bën ndryshim dhe vota juaj jep një mandat të dikujt tjetër që ju me mendoni se duhet ta fitoje dhe me atë vot ju e vendoshti jetë për ardhëmërinë tuaj. Faleminderit. Ju falënderit, zotëri Rasimi. Atëherë në më lejoni që krejt në fund në emër të redaksisë së Gjuhës Shqipe në Radio Televizionin e Maqedonisë ju falënderoj përzemërsisht që morët pjesë dhe ju përgjigjët ftesës sonë. Ju urojmë një fushat të qetë dhe suksese të gjithve në zgjedhje. Faleminderit. Ndërsa juve të dashur shikues të Radio Televizionit të Maqedonisë, programi dytë në Gjuhën Shqipe dhe posaçërisht banorët e komunës së Bërbënicës, shpresoj sigurisht na kanë mbetë edhe shumë tema pa u shtjelluar, mirë po koha është kjo e cila është tani për momentin dhe shpresojmë që do të kemi mundësi që edhe në raste tjera të takojmë dhe të shtjellojmë temat të cilat na kanë mbetë pa u shtjelluar. Deri në takimet e radhës ju falënderoj shumë për vëmendjen.